Personat mbi 60 vjeç e veçanërisht ata që vuajn nga sëmundje kronike këshillohen të marrin dozën e 4 të vaksinës anti-Covid. Ajo duhet të kryhet të paktën 4 muaj pas injeksionit të tretë. Te personat mbi 60 vjeç duhet aplikuar të gjithë. Këta persona kanë një tendencë që të kenë sëmundje të fshehura, siç është diabeti, tensioni, të cilat mund të mos jenë shfaqur akoma probleme dhe këto përbëjnë një trigger, le të themi, për pjesën e shpërthimit të një forme të rënd të Covidit. Mjekja Ornella Çela thotë se doza e 4 rekomandohet edhe për më të rinjt se 60 vjeç, të cilët kanë imunitet të dobët. Pra që mund të kenë sëmundje shoqëruese që kompromentojnë imunitetin e tyre, pra imuniteti është më i dobët dhe prandaj këta persona përbëjnë një risk më të lartë për të zhvilluar një formë më të rëndë të Covidit dhe është domosdoshme aplikimi i dozës 4 të vaksinës. Përmirësimi i situatës së pandemisë ka zbehur interesin e qytetarëve për të vaksinuar. Me ritme të ngadalta, ka ecur procesi kryesisht te fëmijët. Është shumë herë më i vogël se sa të rriturit. Është e rëndësishme edhe te pjesa e fëmijëve, po më shumë theksojmë tek fëmijët të cilët kanë një imunitet të dobësuar apo të kompromentuar. Sipas të dhënave të Our World in Data, deri më tani në Shqipëri janë vaksinuar plotësisht rreth 43% e popullsisë, ose gati 1 milion banor.